Pashtip sa, dën a i gjithmonë e u treguar rëpë super të kujdeshëm me të me folë, mos të rri me kërkan, të rri vetëm edhe nuk i ngel hatin me kërkan. A kuptan? Nuk din vla me prezentu, nuk je për atë punë, duhet me kenë super i rrjallshëm të folur ti për me prezentu. E sidomos kur është punë sfide, unë hoqa veten, pra prej asaj pune, dhe më thënë që edhe unë zdi, për deri sa hoqa veten. Apo ja? Kaq. Kur e hec veten e mes ka kush ka më për... Atëherë pra? Unë vetë, ku pas, unë vetë... Ky vetë tha, zdi, s'mundem. Pas, ja ku të kini, ta që ka të rinë, në sëpse... Në folë me kërë, zdijet me ndina. A më ja, këti së ngele hatri të nese, kjo... I ngele hatri se thash, jo pra se zdin me prezentu. Kje që këtoj dhe me guna budala, kupton, taj kje... Tash, këta gjana i tha gjithmonë, dhe me kënë budal, dhe me kënë kështë. Pa sa fa jenë, së unë se fërma së heqë me të thënë drejten. Po hajtë së gjyna, hajtë së gjyna. Po shka marë hapë rrugën. Po në apën si tip një ishi këto? Këto janë gjana që bardhi ban gjithmonë. A i rrujtë edhe këto? Pa. Sa të matë mirë, a? Se ku këtë gjendjen mendore do njerëzve. Më shohin e ftaf, shohin e ftaf. Meritojnë as i herë njët, as mirë mëgjesi bëjmë i thanë. Se këtë shkan këtë me ta, gjdo dy ditë këtë pun ka bërë, gjdo dy ditë. Ama jo, se kam unë kur gjë për me mba mu porë këto, në përshpi. Sa herë dojnë bardhe, a ku pëtanë se kam halë tjera. Ani bukuru. S'kam me me duru parë. O pëndoj se një thash, mëse diskotokje te mo. S'kisha të telë, mësë më falë, kënë rëca, mësë më falë heqë, se s'më intereson mo. Po në kofë, femën hitë s'ma ndinë kusha është. Ik bajo mos ma lodh bëthën. Mos më shkon nerva më. Pas ka cigare? Po. A bërë me shku më bërë më mirë, se sa ku më bo ma... Ma keqë, bërë më... Mos ta shofë. Mos ofendo, se dhe keqë ty thamë. Po jo be burë se të thash, o burë mëse diskoto më kete më vla, o shë shqiptarë, o shë shqipa, qish me tonë. Mëse diskoto më. A s'pë t'fole, po t'i nërë, heqë më s'fole edhe më se diskuto o burë, heqë më s'fole. Që vesh kjo do me dalë e mira, a vetën, e kesh dikona më vetën se shef kjo. Nuk njësët pi vetit kjo. Tu i të ndale këtë tim, sa se këmë shkretu u më shumë. Shumë, a di nëjnë në bukë. Po i këve bukë pja saj, po ha bukë. Mami i ha talbionës e se të saj. Bukë e po maranë. Hello, më hanë një shapë saj, bukë. Bukën shëtë maraja jo. Njëri dësatë shumë.